Viti 2015 do duhet të jetë viti historik për shkollën fillore Mehmet Derala të fshatit Gradec. Pasi brenda këtij viti, në këtë shkollë u pan të përfunduara shumë punë ndërtimore, të cilat do u shërbejnë me vite gjeneratave të reja. Pas punimeve ndërtimore brenda hapësirave të objektit të shkollës, ndërtimit të nyjeve sanitare, fasadimit të jashtëm të objektit shkollor, ndërtimit të salës sportive dhe të tjera, së fundmi në objektin e shkollës fillore të Gradecit, po mbyllen edhe punimet për ndërimin e qartisë së shkollës. Me çrast përfundimisht do të marrë fund edhe mbulesa e vjetër prej azbesti. I pranishëm në teren, kryetari i komunës së Vrapçishtit Bajram Kadria ka ndjekur nga afër punimet për rregullimin e qartisë së shkollës fillore Mehmet Derala në Gradec. Dhe me këtë rast, ai është prau i kënaqur që viti 2015 po mbyllet sipas parashikimeve, duke quajtur vitin 2015 si viti investimeve në komunën e Vrapçishtit. Kryetari Kadria ka thënë se ndërimi i qartisë së shkollës bëhet edhe me përkraje të Ministrisë së Arsimit. Këtë vit kemi pas një fokus të veçantë në sferën e arsimit dhe infrastrukturën e arsimit, duke i modernizu shkollat, duke i sanu, duke i merremetu në format ndryshme, dikund me buxhet komunal, dikund me përkraje të USAID-it, dikund me përkraje të Ministrisë së Arsimit. Arsimi, do të thënë, është shtylla e shoqërisë dhe prandaj edhe jemi të fokusuar, ndoshta e bën edhe profesioni, jemi të arsimit vetë ne si udhëci. Dhe prandaj sot kemi të bëjmë me rekonstruimin e qatisë së shkollës Mehmet Pasha Derala, pjesës së vjetër të shkollës, ku në bashkëpunim me drejtorinë e shkollës, do të thënë, u bë procedura e përzgjedhjes së kompanisë dhe në vizitë të Ministrit të Arsimit, Ministri i Arsimit mori përsipër që në 50% të na kofinansojnë në këtë merremetim. Dhe këtu kemi të bëjmë me një vlerë diku mbi 20.000 euro, domethënë rekonstruimi i qatisë së shkollës Mehmet Derala. Dal nga dal, domethënë shkolla i plotësoi të gjitha kushtet për një proces edukativ arsimor cilësor, kvalitativ, dhe do të vazhdojmë me siguri edhe me shkolla të tjera siç kemi premtuar në programën e komunës së Vrapçishtit, në programën e Bashkimit Demokratik për Integrim, që viti 2016 të jetë gjithashtu vit investiv për shkollat periferike, Kalisht, Llomnic, Gjurgjevisht, Sanakos e Merat. Drejtori i shkollës fillore Mehmet Derala në Gradec, Ete Mademi, ka shprehur falënderime për gjithë ata njerëz e institucione që përkrahen drejtorinë e shkollës në projektet e tyre. Sipas Ademit, projekti i ndërimit të qatisë së shkollës së fshatit Gradec paraqet projektin e katërt më të madh që realizohet në këtë shkollë. Ky është projekti i katërt nga ajo që planifikuam në vitin shkollor 2014-2015. Tash në mbetet planifikime tjera që kemi bërë në vitin 2015-2016, unë mendoj që na ka mbetur fasadimi i objektit që kemi pas dhe për vitin 2016 mendojmë bëjmë një objekt shtesë për çerdhet të fëmijëve, gjithsesi që kemi nevojë për atë. Unë jam shumë i kënaqur dhe edhe një herë falenderoj ekipin për përkrahjen, për angazhimin, falenderoj ministrin e arsimit, falenderoj kryetarin, falenderoj gjithë edhe qytetarët që na kanë përkrahur në këto projekte. Kur jemi të objektet shkollore të komunës së Vrapçishtit, vlen të përmendet fakti se së shpejti ata do të pajisen edhe me dokumente të rregullta urbanistike, një procedurë kjo që ka nisur kohë më parë. Informacioni është bërë i ditur nga Besi Ramadani, drejtues i sektorit për urbanizëm në komunën e Vrapçishtit, që ka shoqëruar gjatë vizitës në Gradec kryetarin Kadria. Përveç infrastrukturës që jemi duke rregulluar në nivel komunal, ne si komunë dhe sektori i urbanizmit ka filluar procedurën për legalizimin e të gjitha shkollat në nivel komunal. Kështu që jemi në fazën e përgatitjes e elaborateve dhe Këshilli Komunal ka pru vendim që të legalizojmë dhe në afat sa më shkurtë dhe do autorizojmë gjithë drejtoreve vendimet për legalizim të shkollave. Investimet në sferën arsimit do vijojnë edhe gjatë vitit 2016. Si të tilla, ata janë planifikuar në programën zhvillimore të komunës së Vrapçishtit për vitin 2016. Mirpo kësaj radhe, përparësi do t'u jepet rregullimit të objekteve shkollore të vendbanimeve malore të komunës së Vrapçishtit.